Edhe këtë mirë se vini në një tjetër video këtu në kanalin tim. Po shihemi më shpesh këto kohë. Sot sapo kam postuar vlogun e ri, verë në Finland, na erdhi vera, por po të shikoni tani se si është jashtë, do të çuditeni. Jo verë, po dimër, po bie një super stuhi shiu. Nuk e di, unë nuk isha parë këtë lloj shiu të binte në Finland. Është e çuditshme edhe po e mbyt në shi. Është shumë keq gjendja jashtë. Kisha për të shkuar tek marketi këtu afër, jo këtu afër, tek ai tjetri që është nga liçeni, që të merja një pako që më ka ardhur nga bashkëpunimi me Raboesin, por nuk kam ndërmend të dalë sepse është super shi. Edhe do qëndroj në shtëpi sepse kam plot gjëra për të bërë. Jemi, se nisa pak kështu këtë videon, por jemi nga vlogu i përgatitjeve për pushime, i një big haul që doja u tregoj për pak. Më kanë ardhur shumë gjëra që i kam bërë porosi, u kisha thënë nga Temu, nga HM-ja, ato të HM së kaluar ja u tregova në fakt, po kemi këto dy pakot e Temut edhe të HM-s që më erdhi, që shkova e mora në fakt pakon sepse më kishin çuar shumë. Pra kemi shumë gjëra për të bërë, nuk e di se nga do t'ja filloj, sot është e njëjte. Isha në kurs që në mëngjes, erdha, kemi ngrënë drekën, kam rregulluar pak shtëpinë para se të shtrihem. Edhe tani që u çova, ora është 5:05, edhe kam gjithmonë orarin 3:05, unë jam në gjumë edhe nuk e di. Edhe po mos të dua unë të fle, mua më mbyllen vetë syt, kështu që është rutina ime e re kjo. Edhe kam shumë gjëra për të bërë, sepse nesër është dita e fundit e kursit. Nuk është se do bëjmë mësim si çdo ditë, por duhet të shkoj. Edhe gjithashtu kishim dëshirë që të bëni piknik, por nuk mund të bëhet piknik këtu me këtë shi që është. Edhe nesër e ka dhënë kështu, plus që e ka dhënë gjithë javën, por nuk na intereson koha deri të shtunën, sepse të dielën ne ikim, shkojmë në Shqipëri për pushime. Edhe nuk kam bërë gati as edhe një lloj gjëje tjetër. Nuk kam bërë valixhen, kam bërë gati listën se çfarë dua të marr. Madje Xhesit para se të ikte për në punë sot i thash nxirr çfarë do ti, thjesht i lëm mbi krevat edhe ti kem gati për t'i hekurosur edhe për t'i futur në valixhe direkt, sepse them ti hekuros një herë, edhe ti kem, nëse bëhen për t'u hekurosur përsëri, mund të gjejmë ndonjë hekur atje ku do shkojmë me pushime. Me pushime do shkojmë, nuk ja u them, do shkojmë në Tiranë një herë, por nuk e di, do jetë ky vazhdim i asaj dite? Besoj se po, do jetë me shumë mundësi, ose po ose jo, nuk e di, s'po ja u them një herë, nëse e zbuloj do shikoni nga titulli. Do shkojmë në Shqipëri, pushimet tona do jenë në Shqipëri. Si fillim do shkojmë në Tiranë, pastaj në det, dhe do ta shihni gjatë kësaj video se ku do i bëjmë pushimet tona. Pas kësaj do kemi edhe një udhtim tjetër, por për të cilin nuk do ju flas në një moment të dytë, kur të ndodhi, sepse nuk dua të tregoj asnjë lloj gjëje tjetër. Dhe siç e thash, për piknikun e shkollës, ne donim që të organizonim një piknik. Pikniku nuk bëhet jashtë sepse është shi, kështu që kemi menduar që të gjithë të gatuajmë ose të përgatisim diçka çfarë të dëshirojmë, edhe mbase tradicionale të vendeve tona, edhe ta sjellim te kursi nesër, ta çojmë nesër. Tani unë aty kam çuar një dy herë, kam çuar 2 herë apo 3 herë, nuk e di, një gjë tjetër, kam çuar carrot cake, kam çuar byrek me djath, që ju o thash më duket, edhe këtë radhë kam menduar të bëj donuts, të bëjmë petulla të mbushura me Nutella. Unë di që kam Nutella, po e kemi Nutellën e pa hapur më duket se kemi ngrënë, do bëjmë petulla donuts. Dhe në fakt para se t'ju tregoj se çfarë pakosh më kanë ardhur, përgatisim një herë brumin që ta lëm të na vi, edhe më pas të tregojmë rrobat dhe gjërat që na kanë ardhur nga Temu. Te këndi jonë që tregojmë pakot edhe gjërat që kemi bler.
Tu ka rënë bomba. Mbi krevat janë rrobat e Xhesit, të cilat duhet t'i kuros nesër, edhe ti nuk e di, po shkruajnë te grupi i klasës për ushqimet që do të çojmë nesër. Edhe nesër do t'i hekuros nesër, do nxirrte të mia që sot që nesër të gjitha t'i hekuros, do t'i vendos brenda, përveç këtyre që do ju tregoj tani, të cilat do t'i fus direkt për t'i larë, dhe prandaj e hapa videon që sot, që t'ja u tregoja. Tani e filloj me gjën e parë. Tani flokët e mia janë si të çmendur, i kam gërshet që në mëngjes, thjesht i kapa me një kapse. Gjëja më e bukur dhe që më pëlqeu, po sikur të hapim çik të perden për ndriçim. Yes. Kjo kapelja është super e bukur dhe ka ardhur fiks siç ishte në foto, në këtë lloj mënyre, edhe më duket një material goxha i mirë. Unë nuk është se i kam pas qef këto kapelet si mund të quajmë këto, si pirate, po si pirate. Ja pasha Delës, shoqes time, para janë një muaj e pak që e kishte marrë, por asaj shkon shumë me stilin e saj. Edhe në pas kam parë shumë goca edhe në TikTok, edhe në Instagram, edhe në Pinterest sidomos. Kam parë shumë goca që i kanë marrë, por mendoj që duhet edhe të kesh stilin që të shkoj. Dhe mendoj që me disa outfite që unë kam menduar, do më ri shumë mirë. Shikoni pak sa e bukur është, se tani ka akoma këtë formën kështu, por më super pëlqen. Se di si jemi me ndryqimin, jemi mirë? Okej. Kjo është kapela, që tani nuk është se duket shumë mirë, sepse s'përshtatet as me veshjen as me ambientin, por që e mora në Temu, ishte diku tek 7 ose 8 euro, por po ta shikosh në dyqane tjera, kjo pa 20 e ca, besoj se nuk e shesin. Edhe prandaj e gjeta aty, ka këtë detajin këtu, të lezetshëm, me yll, edhe mendoj se do më shkoj shumë mirë me të gjitha outfitet që kam menduar. T'ju tregoj këto gjëra që kam këtu mbi komedin. Tani, këtu kam marrë 2 varse, i kam marrë pa dashje 2, sepse unë doja 1, do jap mamit 1, se ajo i ka qef këto. Edhe është një varse në formë me një yll, që nga njësoj me kapelen, edhe se kisha vënë re fare, tani po e vëre. Edhe është gold ylli, edhe ky litari është si në ngjyrë qumshi, ngjyrë shampanje. Shikoni pak se sa e bukur që është. Më pëlqen shumë, edhe besoj se do të ri mirë kur ikim për në plazh, me ato outfitin e plazhit. Besoj se do duket shumë bukur. Bashk mbase me këto 2 varset, kam edhe një varse tjetër që është për në plazh, roz. Ato e kam këtu e shumë vite, ma ka dhuruar Ana. Edhe e kam këtu e shumë vite dhe nuk më është prishur, e kam shumë mirë, sepse veç për vere e përdor, nuk është se e përdor në momente të tjera. Mora këto vathët që nuk janë në një material i mirë, si janë fare material i mirë, nuk janë fare të rëndë, por hajtë sa për ti mbajtur këtë verë, sa për një herë. Mora këto motivet kështu, ylla prap, këta kështu, me siguri në një palë do mi marri mami, se mami Xhesit si mban këto, ajo ka ato të Floririt që mban gjithmonë, kurse mami im ka qef t'i ndroj këto xhinglat, duket nga kam gjarë, edhe mbase më merr në një, yllat nuk ja jap, do mbaj le të marrin në një nga këto. Edhe shikoni pak sa të lezetshme që janë. 3 pale dhe këto, goxha të lezetshme, t'i nxjerrim nga qesja, sepse të gjitha do t'i vendosim në përçanta, në përgjëra. Tani, këtë ja ka marrë mamit, jo ka marrë edhe mamit të Xhesit një të ngjashme, si kjo, po me motive të tjera, janë kështu si fustane të holla, që i vesh për shembull kur ikën për në plazh, në momentin e drekës që shkon për të ngrënë drekën, për të mos ndërjuar në siklet me rroba banjo, e vë këtë sipër, edhe është e holl, e bardh, të mban freskët, edhe është super. T'ja lajm edhe këto, t'i lëm këtu anash, edhe zoti ma çaro muje, nuk e keni iden. Më mikën trurit, dua ta lë dhe shtëpi në rregull para se të ikim të dielën. Kjo është e mamit të Xhesit. E ka zgjedhur vet këtë të bardhën me lule. E thjesht, kjo më duket më material ndryshe se kjo. Kjo më duket si material më i mirë. Nuk e di, më e holl, më e rënd si copë. Nejse, të dyja janë të njëjtit model pothuajse. Prerja.
Tjetër, nuk e di, ky fustani më rinte super i bukur. Mendoj t'ja u lë foto këtu të fustaneve që unë kam marrë dhe të fustaneve të mamave që të keni një ide se si rinë në trup, por ky vërtet më rinte shumë i bukur, edhe është gjithë kurrizi jashtë, nuk është i dukshëm, te i dukshëm fare, nuk të tregon. Shikoni, ngjyrë limoni, është i gjatë, jo deri në fund këmbë, është si për kyçit, edhe ka këtë prerjen kështu. Shumë i bukur. Ky është shumë i bukur edhe kurrizin e ka gjithë i njashtë. Edhe këtë, nuk e di, diku tek 10-11 euro. Edhe këtë këtu e mora në Temo, po ta dija që do gjeja te HM-ja të bardhën, mbase s'do e kisha marrë. Më duket se është pak, më duket se e madhe, por nuk e di si do më rinë në trup. Edhe kjo është me këtë lidhjen kështu. Nëjse, edhe kurrizin e ka jashtë, edhe këto kopsat. Kjo është material goxha i mirë, duket material i të lezetshëm, edhe e freskët, për ta veshur me ndonjë fund. Tani kemi këtë fustanin e fundit, që është nga fustanet. Ky rinte shumë bukur në trup, nuk e di. Mami po më thoshte si buburisk, nuk e di, nga Korça i thon buburisk. Është ajo në stepashkam, dhe ajo me pika. Po më thoshte buburisk e mamit. Edhe është shumë i bukur, edhe ky të njëjtin model nga para, kurrizi jashtë nga mbrapa, por është pak i te dukshëm, edhe nuk e di si do t'ja gjej zgjidhjen këtij lloj fustani, që ta vesh edhe të jem rahat, mbase, nuk e di kush më tha kushëria ime, që mund të marr si tip boksesh të shkurtra fare, që janë në ngjyrë mishi, edhe të jem rahat. Edhe u gjet zgjidhja, por nuk e di ku të gjej nga ato lloj boksesh, duhet ta kisha menduar. Ta shikojmë se si do ja gjejmë. Mbase mund të më gjej mami në Greqi, se ande çfarë zgjen. Plus që kam porositur edhe një pal shapka havajanas. Unë nuk kam qenë e fiksuar pas tyre shapkave, por do t'i që ngjajnë shumë bukur kur i kombinon me fustane, me veshje të ndryshme në det, ose kur den pas diteve, dhe kam parë review që ju kanë shkuar edhe me vite, sepse janë shumë të rehatshme dhe materiali mirë. I mora në ngjyrë të bardhë, por do ja tregoj kur të mi sjelli mami, sepse i porosita nga një website në Greqi, nga që këtu ishin nga 36-40 euro, atje i gjeta vetëm me 21 euro të njëjtat, ato që doja. Këtë e mora te HM-ja, është ngjyrë çokollate, kjo është nga porosia online, që më kishin çuar shumë larg, edhe që shkova e mora të hënën. Edhe kjo, nuk e di, po tani po e vërej, ka marrë të gjitha këtë lloj modeli, edhe me kurrizin jashtë. Të kisha ne kurriz super të bukur, hajmo. Por mirë jemi, jo keq, do doja ta kisha të palestruar që të dukeshin ato muskujt, po me këto që kemi do t'i veshim. Kjo është në ngjyrën çokollatë, se kemi ndriçimin e mirë, edhe kurrizi jashtë. E ka marrë në masë, nuk e di se çfarë masë e ka marrë, por besoj e krijoni iden, shumë e bukur. Këtë kam menduar ta vesh me një fund të bardhë. Edhe besoj se do ri shumë bukur. Nuk e di çfarë masë është. Ja, e ka këtu. Kjo është masa S, pse duket si më e madhe, vjen vetë si e derdhur masa. Dhe gjëja e fundit nga HM-ja është kjo bluza, që ka këtë si shall të lëshuar. Ja, edhe kjo me kurrizin jashtë, nuk e di njerëz, se pas kam kuptuar fare çka kam bler. Edhe kjo futet koka këtu, ka këtë gjën si kapse, edhe kjo pjesa që i vjen si shall i gjatë. Është baby blue. Në foto nga tek website aplikacioni i HM-s duke baby blue shumë e bukur, por këtu është pak më e zbardhur, më e zbehur, por është okay, në rregull. Këto janë të gjitha. Na vjen dhe paku janë nga Raboesi, sepse ju kam marr mamave, mami time dhe mami të Xhesit, dhe ju kam thënë doni këpuc, do bëni reelsin që e kam për detyrë t'ja bëj këtij bashkëpunimi. Do t'ja bëni ju, me që i dëshironi, sepse unë kam plot. Këtu kemi kapelat e babave, shapkat e Xhesit, që do t'i fusim tek valigje, dhe asnjë lloj gjëje tjetër, dhe rripi im, që nuk më duhet rripi im, se nuk kam ndërmend të marr xhinse me vete, edhe të plas vape në Tiranë, sepse në ato që po shohim edhe po dëgjojmë, atje është super vap. Tani, t'ja u heqim etiketat edhe t'i vendosim për t'i larë. Sepse
duhet të na thahen, edhe ju e dini kohën këte si është. Shumë vështirë për të tharë roba tani në të kohë. Lagështirë, shi, nuk e di, të merë. Mendoj t'i fus të gjitha, se janë kështu ngjyra. T'i fus të gjitha me 30 gradë, edhe mbaroj puna. Kjo është e bardhë, këtë kam frikë ta përzi. When you stay in my frame, your messages come in late, but I still read them twice. That little heart you send keeps me up all night. And I try to play it cool, but you know what you do. One more glance, one more smile, and I'm gone in a second. Every little thing you do makes me fall again. Every little thing you do pulls me back in. Every little thing you do, oh, I'm yours again. Every little thing you do makes me fall in love again. Wow, mikä se on? Onko se leivonainen? Juusto. Leipä ja juusto. Shinei. Leipä ja juustoa. Welcome to my YouTube channel. Mirëmëngjesi nga dita e udhëtimit. Është ora, sa makinë bukur. Ha? Mirëmëngjesi nga Tirana. O zot, duket që kemi ardhur sepse jemi zhveshur e jemi skuqur nga kjo vapa. Është ora 9:30 e mëngjesit, pothuajse 10. Jemi ngritur herët, kemi pirë kafen në lokal, jo si në Finland që e pim në shtëpi. Edhe tani po ikim në aeroport sepse po vjen mami, babi dhe Sergio. Dhe të shkojmë që t'i marrim. Jam bashkë me Gjesin, kemi bërë pazaret, po përgatitemi për të ikur në plazh nesër. Edhe jemi gati, pothuajse gati. Thonjtë e mi i bërë atje në dark, në orën 9:30 i kam mbaruar. Edhe ja se si duken, i kam bërë këtë baby blue me pasqyrë edhe ngjajnë shumë bukur me tips, sepse thoi im është skandal, edhe vetëm tipsi mund të bënte punë. Kështu, këtë është super vap. Po ta krahasojmë që e lam Finlandën me shije dhe freskët, por do mësohemi dhe në plazh nuk ndihet aq shumë. Kështu njerëz, ikim tani t'i marrim. Hello, Jesse. Kufirja, të që ka i kufirja? Hello, kush erdhi? Ka djath, është në kufinë e Maqedonin duke. Më ma fal. Gjeni ndryshimin e mami.